Një ekip I vogël kërkimor duke skanuar rutinë fundin e oqeanit, zbuloi papritmas një formë të gjatë dhe misterioze thellë nën ujë. Nuk ishte një shkëmb, ishte tepër perfekt për tu shpërfillur. Ky ishte vetëm fillimi I një zbulimi që do të bëjë një nga gjetjet më të rëndësishme në historinë amerikane. Që nga trarret e vjetra të anijes e deri në zbulimin e topave të mëdhej të hekurt, kjo nuk ishte një fundosje e zakonshme, por ajo që I bëri zemrat e tyre të rrihnin nuk ishte madhësia e thesarit, por misteri që fshihej brenda një topi të vulosur, një sekret I ruajtur nga piratët për mbi 300 vjet. Çfarë sekreti ruante ky gjigant I ndryshkur dhe kush e zotronte vërtet thesarin që mund të shkruante histori? Një ekip I vogël kërkimor po punonte në një varg afër Bregdetit te gryka Beaufort, Karolina e Veriut. Puna e tyre ishte e thjeshtë, skanimi I fundit në oqean duke përdorur pajisje sonar për të hartuar atë që ishte nën ujë. Ishte një ditë e qetë dhe ata I kishin bërë këtë lloj pune shumë herë më parë, por diçka e çuditshme u shfaq në ekran. Një nga imazhet e somarës tregoi një formë të gjatë dhe të drejtë, të shtrirë thellë nën ujë. Ishte tepër perfekte për të qenë një shkëmb dhe nuk ishte vetëm. Rreth tij kishte shumë objekte të tjera të çuditshme, disa të mëdha, disa të thyera, të gjitha të shpërndara në një zonë të gjerë. Format dukeshin se dikur I kishin përkitur diçkaje të rëndësishme. Ndoshta një anije, ndoshta diçka edhe më të vjetër. Ekuipazhi nuk tha shumë. Ata kishin një rregull. Mos nxirrni përfundime, asnjë njoftim I madh, asnjë telefonat për lajme. Ata thjesht shënuan vendodhjen në hartën e tyre dhe ruajtën imazhin e sonarës. Ende kishte një ndjenjë të qetë mes tyre, një ndjesi zorrësh. Ky nuk ishte thjesht një hekurishte në fundin e oqeanit, diçka kishte mbetur këtu, dhe çfarëdo që të ishte, ajo kishte humbur për një kohë shumë të gjatë. Askush nuk e dinte ende, por ky zbulim I qetë së shpejti do të çonte në një nga gjetjet më të rëndësishme në nujore në historinë amerikane. Pasi format e çuditshme u gjetën në det, ekipi kërkimor dërgoi raportet e tyre në Departamentin e Burimeve Natyrore dhe Kulturore të Karolinës së Veriut, një grup qeveritar që mbron gjërat e vjetra të rëndësishme. Zyrtarët I dhanë ekipit leje për të parë nga afër. Së shpejti, një ekip zhytësish të trajnuar I u bashkuan projektit. Ata u zhytën ngadalë në ujë një nga një. Deti ishte I qetë, por dukshmëria ishte e ulët. Megjithatë, ajo që filluan të shihnin I bëri zemrat e tyre të rrihnin. Në fund ata gjetën trar druri të vjetër dhe të konsumuar, por qartazi, dikur pjesë e trupit të një anijeje. Aty pranë ata zbuluan litar, ose atë që kishte mbetur prej tyre, të ngatruar dhe të varrosur nën shtresa rëre. Dhe pastaj gjetën copa qeramike, pjesë të tasave, pjatave dhe kavanosave që dukeshin se ishin nga vitet 1700. Këto nuk ishin thjesht mbeturina të rastësishme, kjo ishte një histori. Pastaj erdhi surpriza më e madhe, topa. Topa të mëdhej hekuri, disa më shumë se 2.4 metra të gjatë. Ata ishin të rëndë, të mbuluar me rritje, algash dhe të ngulitur thellë në fundin e oqeanit. Zhytësit e shënuan me kujdes secilin, disa ishin shtrirë në krah, të tjerët ishin ende gjysmë të varrosur, pothuajse të fshehur nga koha. Por një top ishte ndryshe, ai ishte jashtëzakonisht I rëndë, edhe për madhësinë e tij. Mënyra se si ishte balancuar ndihej e çuditshme, sikur diçka ishte brenda tij. Pjesa e përparme, e quajtur gryka, ishte e mbyllur fort. Ekipi filloi të pyes veten, a ishte ky thjesht një anije luftarake e vjetër apo ishte diçka më misterioze rreth tij? Ata nuk kishin përgjigje ende, por thellë në mendjet e tyre një mendim vazhdonte të kthehej. Ky nuk ishte një mbetje anije e zakonshme. Ekipi kishte punuar me javë të tëra. Më në fund erdhi dita kur ata ishin gati të ngrinin topin më të madh nga fundi I oqeanit. Ishte I njëjti që ndihej më I rëndë se sa duhet. Ai me pjesën e përparme të valosur. Vinçi në varg ishte gati, litarët dhe zinxhirët u lidhën fort rreth topit dhe zhytësit dhanë sinjalin. Ngadalë topi I hekurt prej 2000 paundësh filloi të ngrihej. Topi dukej I vjetër, I fuqishëm dhe I lodhur, sikur kishte fjetur thellë në det për një kohë të gjatë. Ndërsa Vinçi e solli atë në kuvert, ekuipazhi u tërhoq për të bërë hapësirë.
Të gjithë shikonin me vëmendje, pastaj një zhurmë klink, klink, klink. Një zhurmë dobët metalike erdhi nga brenda topit, e Kuibashi shikoi njëri tjetrin. Nuk ishte zhurmë e rrërës së lirshme, nuk ishte një gjyle topi që rrotullohej, tingëllonte si diçka tjetër, diçka e fshehur. Për shkak të peshës së tij të çuditshme dhe zhurmës misterioze, topi u dërgua menjëherë në laboratorin e konservimit të hakmarrjes së mbretëreshës Anne në Greenville, Karolina e Veriut. Aty ekspertët të quajtur konservator do të fillonin procesin e ngadalt dhe të kujdesshëm të pastrimit dhe të studimit. Ky proces quhet dekonicion, heqja e të gjitha shtresave të ndyshkut, rrezës kripës dhe jetës detare që ishte ndërtuar për qindra vjet. Kur arritën te gryka e vulosur, ata shpuan butësisht për ta hapur dhe pastaj ndodhi klink, një tingull i vogël metalik i bëri i hon nga brenda. Shumë ngadalë ata hapën mbyllën e përparme. Brenda për habin e tyre të plot ishte një enë e vulosur prej plumbi. Ajo kishte qenë qartasi e fshehur për shekuj me radhë. Konservatorët e hapën me kujdes enën dhe sytë e tyre u zgjeruan. Brenda ishin 10 monedha ari të paketuara në ngushtë. Disa ishin escudo spanjole, të tjerat ishin Luis d'or franceze. Të dy llojet e monedhave të artit përdoreshin nga tregtar të pasur dhe familjet mbretërore në fillim të viteve 1700. Monedhat ishin reale, shumica ishin të datuara midis viteve 1700 dhe 1712. Ekspertët besonin se ari dikur u kishte përkytur anijeve tregtare dhe ishte vjedhur nga piratët, ndoshta ishte fshehur brenda topit me qëllim për të mbajtur të sigurt ose sekret. Më vonë, pas numërimit dhe studimit të kujdesshëm të monedhave, ju dha një vlerë e stimuar për $2.7 milion, por për njerëzit në atë laborator, parat nuk kishin aq rëndësi sa ndjenja se ata sapo kishin prekur një pjesë të historisë reale të piratëve. Gjetja monedhave të arta brenda një topi ishte një moment që askush nuk do ta haronte kurrë, por pasi u shua shoku, briti diçka tjetër, avokatët. Së shpejti pas zbulimit, ekipet ligjore nga vende të ndryshme filluan të pyesin kush e zotronte vërtet arin. Disa thanë se monedhat i përkisnin Francës, pasi anija ishte franceze. Të tjerët argumentuan se thesari mund t'i përkiste Spanjës, sepse disa nga monedhat ishin spanjole. Për ta bërë gjithçka më të ndërlikuar, anija u gjet në ujërat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pikërisht në brigjet e Karolinës së Veriut. Kjo do të thoshte se duheshin ndjekur edhe ligjet lokale. Për shkak të gjithë konfuzionit, një gjykatës urdhëroi një urdhër ndalimi të përkohshëm. Askush nuk lejohej të fliste për arin në publik. Pas muajsh takimesh dhe dokumentesh, u mor një vendim. Sipas ligjit të Shtetit të Karolinës së Veriut, të gjitha gjetjet e anijeve të fundosura në ujërat e saj i përkisnin shtetit. Kështu ari u bë zyrtarisht pronë shtetërore. Megjithatë, shteti bëri një marrëveshje private me ekipin e shpëtimit. Marrëveshja ishte e thjeshtë. Ekipi do t'i lejohej të mbante 20% të vlerës totale të arit. Pjesa tjetër do të mbetej në duart e qeverisë për të mbrojtur, studiuar ose ruajtur. Fitimi rreth $500,000 u nda në heshtje. Disa nga paratë shkuan për të paguar studiuesit dhe zhytësit. Një pjesë u ruajt për projekte të ardhshme të mbytjeve të anijeve. Një pjesë ndihmoi në pagesën e programeve të mbrojtjes bregdetare dhe bursave për student që studionin historinë detare. Askush nuk u pasurua brenda natës, por për disa njerëz kjo bëri një ndryshim real. Monedhat e arta të gjetura brenda topit nuk u shfaqën kurrë për publikun. Ata u ruajtën në një vend të sigurt. Por vetë topi, ai tub i rënd misterioz i hekurt që kishte fshehur arin për mbi 300 vjet, u pastrua, u restaurua dhe u ekspozua me krenari. Topi tani qëndron në Muzeun Detar të Karolinës së Veriut, në qytetin e Beaufortit, jo shumë larg vendit ku ishte gjetur nën ujë. Tani ai qëndron në një dhomë të veçantë, i fortë dhe i qetë. Pranë topit ka një pllakë e vogël metalike. Ajo nuk thot shumë, vetëm i rikuperuar nga gryka Beaufort, një nga 30 topat
e ngritur nga vendi i mbytyes, sa anijes, hakmarrja e mbretëreshës, anë. Asgjë rreth arit, asgjë rreth sekretit që dikur mbante. Megjithatë njerëzit vinë për të parë topin çdo ditë. Shumica e tyre nuk e din historinë e plot, por disa e din dhe ata shikojnë pak më gjatë sepse e din se ndonjëherë edhe një objekt i qetë në xham mund të mbartë peshën e historisë së piratëve, të humbur dhe të gjetur.